Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesditë me Pagjurm këtu në Report TV, ku ditën e sotme do të udhëtojmë në një fshat qytetit të Beratit, do të jemi në fshatin Lumas dashumisht, sepse andej vjen historia, një histori e dhimbshme e familjes Shuaipi, ku krye familjari i kësaj familje, Ilmi Shuaipi, ndodhet me mua në studio, pasi bashkëshortja e tij është larguar nga banesa pikërisht në 13 prill të këtij viti, duke i lënë dy fëmijët e sëmurë në shtëpi. Një histori që vërtet është shumë e dhimbshme. Hapasapi do e dëgjoni nga vet Ilmiu dhe unë dua ta përshëndes. Ilmi, përshëndetje dhe mirë se erdhe. U largua 13 prill. Ku na jo gjendje mirë ekonomike. E kuptoj. Ne do flasim mes ditën e sotme. Gazetaria jon ka udhëtuar, ka qenë ditën e dieshme në banesën tuaj. Ne kemi folur gjatë me mimozën, ajo më përshkroi me detaje kushtet që ju jetoni, fëmijët çfarë gjendje janë, nëna që ka ikur dhe i ka lënë, por ma lejo ta prezantoj këtë material që ne kemi përgatitur edhe për teleshikusin për të kuptuar çfarë ka ndodhur, si jetoni ju i dashur Ilmi me dy fëmijë të sëmurë, ndërkohë që nëna ka vendosur ti braktisi, është larguar, ka vajtur tek familjarët e saj, tek prindit e saj në qytetin Elbasanit, por ne ditën e sotme do bëjmë të pamundron, pasi gazetarin ton që kemi qytetin Elbasanit, Ronaldon, e kemi vënë në dispozicion për të kërkuar një adresë, për na gjetur një numër dhe urojmë dhe shpresojmë që gjatë këtyre 60 minuta në transmetim, Ronaldo të na sjellë zërin e bashkëshortes së Ilmi Shuaipit, zonjën Blerta Shuaipi, 48 vjeçare. Ndjekim fillimisht materialin për të mësuar historinë dhe rikthehemi në studio. Mes ditën e sotme, kamera e Report Televizion ka hyrë në familjen Shuaipi në një fshat pa kilometra larg qytetit të Beratit. Aty ku nusja e shtëpisë Blerta Shuaipi është larguar që prej muajit prill 2023, duke lënë fëmijët e saj të sëmur Donaldin dhe Ermën në mëshirë të fatit. Vjehra e saj, Behije Shuaipi, e kujton fare mirat të mëngjes kur Blerta iku dhe i braktisi fëmijët pa e kthyer kokën pas. Iku, për gjenin ekonomike të dobët. Se qoni ishte dhe në vri, kërkohëm të ditë për ditë letë, ajo thoshtë të skam po t'i gjej, nuk e di, se qysh, se fëmija nuk lijet, nuk lijet, sidomos janë këta të smurë. Teksa bashkëshorti i Blertës, Ilmi u kthej nga puna i lodhur, fëmijët e njoftuan për nënën se nuk ishte lënë asnjë adresë dhe nuk ishte treguar se ku do të shkonte. Ishte veshur, kishte marrë sendet personale dhe ishte larguar mëngjesin e 13 prillit në drejtim të paditur. I shqetësuar, Ilmi u bëri kërkime në fshat, por pa rezultat. Nuk kaloi shumë ditë dhe u mësua se nëna e dy fëmijëve kishte shkuar në shtëpinë e prindërve të saj në fshatin Selit të Elbasanit. Nuk pranonte më të kthehej tek bashkëshorti dhe fëmijët. Arsye të cilat nuk i tha kur. I kemi thonë, e ka bedhe në hapë, mirë pa jo, nuk pranon, mo, nuk pranon. Kanë kaluar 3 muaj dhe Donaldi me Ermën kërkojnë nënën e tyre, pasi ju mungon dhe mbi të gjitha ka nevoj për të, e kanë falur për gjithë shka, vetëm i luten që të kthehet dhe të jetojnë së bashku si dikur, me shpresën se dashuria e nënës për fëmijët do tjetë më e madhe se vuajtjet që pokalon kjo familje, si për shkak të sëmundjes së fëmijëve, edhe për gjendjen e miruar ekonomike në të cilën ata ndodhen. Historia dashumiqe e familjes Shuaipi nga fshati Lumas i Beratit, ku nusja e shtëpisë 48 vjeçare Blerta Shuaipi pikërisht në muajin prill të këtij viti vendosi të largohet duke mos e njoftuar bashkëshortin, duke e lënë atë me dy fëmijët e sëmur në gjendje të vështirë ekonomike e pam dhe nga ky material. Ilmi, çfarë ndodhi atë ditë? Çfarë ndodhi atë ditë që Blerta u largua nga shtëpia? Unë ditë isha në punë. Po. Kur u thella në punë, së gjitha në shtëpi. Më mirë. Asgjë. Kishte pasur debate mes teje dhe Blertës? Jo, debate jo. Pas voj da pat. Si keni pasur marrëdhënie ty? Deri sot mirë, mirë i kemi. Por çfarë ndodhi që ajo iku në atë lloj forme? Ja gjithë. Ja, suçet se vet aty, gjithë të varfër. E si që uni i smur, i të dilë të gjithë.
Të dy fëmijët edhe djali dhe vajza janë të sëmurë? Janë të sëmurë dy. Atë njëtë të sëmurë dhe të dy. Kanë lindur kështu? Jo, të talinu. Janë bërë atë tre vjesë, atë sa tre vjesë. Janë bërë. Nga se vuajnë konkretisht të dy fëmijët? Ore, më mire dhja jo të sëmurë dhe natyre, se është marë si më mirë nëna. Nëna është marë me vizita dhe me gjërat. Por tani që ajo është larguar, kush kujdeset për ta? Drejme unë. I vetëm? Unë i vetëm. Në momenti që gruaja i ikut ju ktheve nga shtëpia dhe nuk e gjete, e denoncove në polici, humbjen e saj? Jo, nuk e kam denoncuar fare. Por, arriti ta zbuloje, sepse mësove më vonë që a kështë përfunduar të prindrit? Fliste me sarron, më zbuloja në sarron, se fliste me sarron. Si edhe njerë? Fliste me sarron, me fëmijët. E, fliste me fëmijët në telefon. Pra, nëna, vërtet u largua, por fëmijët i merte në telefon. I merte, merte. Por, qëfar ju thoshte fëmijëve? Qëfar ju thoshte fëmijëve? Në të sojë që nuk të vijë, nuk të e. E dha në njërë arsyën pëse ishte lërguar? Jo, me mua nuk para flisë me mua. E kërkove të flisën telefon t'i vetë Ilmi me Blertën? Jo, jo, asë. Nuk e kërkove, në momentin që e u lërgua nga shtëpia ti nuk e kërkove ma. Ju të vetë qëfar dyshoni? Se më tërgove që, okej, për posë të ishit shumë të varëfër dhe duket, edhe nga këto gjërime që përshikojmë që jeton në kushtetet vështira, nuk ishit konflikte me njëri tjetrin. Ju vetë qëfar dyshoni, pse u largua Blerta, pse ju la në këto lojforme? Në të dje gjatë që, su që që po deta, pa të vërije, fëmijë së morë, që unë e ndonë dhe e në një letë. Ju me ndoni që përshkak të sëmundje së fëmijëve dhe varfëris në Naiku? E, që unë e ndonë dhe në një letë, su t'i gjeni, që unë përsi apremë, të jemi. Ata qemi letë mirë të që unë. Unë e kuptoj, por nuk është zgjidhje që nëna të braktisë fëmijët se ata janë të sëmurë, se ata fëmijë i keni sjellë të dy në jetë dhe të dy duhet të bëni zot për ta, pavarësisht. Të ne si të dobë se nuk ta e punë. Nuk ta punë aty të të. Por, ti Ilmi më tërgove që në momenti që Blerta u largua, ti nuk e telefonove më? Jo, së pranonë da jo. Nuk pranonë da? Nuk pranonë da. Të fliste me ju? Me mu. Më sarronë të fliste, zdo di. Në momenti që ajo nuk pranon dhe të fliste me ju, por me fëmijët fliste, dhe të thot që ajo është larguar sepse problemin e ka pasur me ju, jo me fëmijët. Mu, që a problemin pati? Jo, po ju pyes, prandaj po jemi bashkë në këtë intervist, sepse unë uroj dhe shpresoj që ditën e sotme ta kemi Blertën në përmjet gazetarit tonë Ronaldo, sepse ju na keni dhënë një adres të paktën që ajo jeton të këprindit e saj në një fshatë se Elbasanit. Po, ati jes. Nuk shkove, nuk e more guximin në momenti që e more vesh që bashortja kishte ikur, duke të lënë ty dhe fëmijët, po kështë vajtu të nëna dhe të babaj. Nuk shkove të atakoje? Vajta njerë më duket. Po? Atje, me gjithë qopën. Nuk pranoj, nuk tjede e mirës. Nuk duat bëjmë të vatër, hitim si njerës. E takuat? Fole me Blertën? Jo, si më brënda. Nuk ju të brënda? Hita. Nuk u pranuar? E nuk pranoj, hita. Dhe u larguat. Po vajzën, as vajzën nuk e pranoj në shtëpi? Vajzën e pranoj, e. Vajzën e pranoj, për ju nuk u pranoj. Se vajta njërë tjetër, me vajzën. Po? Ndeta një orë atje, pasat të orë. Ndeta atje. Latë qopën atje, pasat vajta e mora qopën. Pra, Blerta nuk pranon të rikthehet më dhe të vazhdoj e tesën me ty? Po të dregjën gjera, po në dimonin në qif. E mu të thethë. Se e që ndima e varfë. E kuptoj, përshkak të ekonomisë ka nërë të gjitha këto. Ilmi, nga momenti që Blerta u largua, konkretisht 13 prill të këti viti, dhe deri më sot, më tërgoj jetën që bërë me dy fëmijët të sëmurë, sepse kur fola me gazetaren tonë Mimoza, që pas ditën e djeshme ka qenë në shpintuaj dhe na mundcoj pikrisht të plane, Mimoza ishte duke qarë. Gjendja shumë e rëndë, më tha, fëmijët i kam gjithër duke qarë dhe vajza vetëm u lëriste dhe është pa mjekime, sepse babaj nuk ka para të apakuaj. Pa mbram, pa ta qunin, së mua. E tham qunin 22 vjesë, një muqime dhe jetorë. Pa ta qunin, me mori telefon, pa babi edhe së mua. Dhe dola para e mbora. Dije, sa e dhe gazetare të vetë, dhe së mërë qupa. Sa më pasë më thishë. Tërë ditë një lodhë, të rrisë të natë më bëta. I vetëm që bënë gjithë shka? Vetë. Ke dhe nënën e pashë nënën e moshuar, për sa do ajo të ndimoj për shka këtë moshës e ka të pamundur.
Këtë jetë të sa vjeqë, që të bëjnë? A të e latë sot ati? Nga momenti që Blerta bashortja u largua, me qëfar jetoni ju Ilmi me dy fëmijët e sëmurë, sepse... Që e dojmë, shumë... Për qëfar i ushjen fëmijët? Shumë për ndërën, sa ta. Më shumë për ngërën, se sa me të ngërën? Që të bëjnë? Sa vjeç është goca? 13 i moshim me. 13 vjeç. 22. Datën 22 mbushi 13 vjeç. I moshim me 22 i me. Por në shkollë ka shkuar? Vetë vetë. Çfarë klasë mbaroi këtë vit? 7. Klasën e 7. Ndërkohë që në momentin që nëna është larguar ti nuk e ke çuar asnjëherë tek mjeku për ta vizituar. As. Sa më si. Konkretisht, duke ditur që ti nuk e di diagnozën, por dhe ne nuk e dim të sakt diagnozën. Diagnozën e janë doset e thoplet, Tiranë. Blerta e... Kur ajo... Diagnozën, Blerta e di më mirë. E kuptoj, nëna, sa ajo është marë. E di më mirë. Por, çfarë ndodh kur ajo thot që jam e sëmurë, dhe me thonë, ndjen dhimbje për të kuptuar? Ajo, sa që 3 vjeqe, 30 vjeqe, une pa të matë në të ratë. Pse nuk e cëte? Jo, e cëte ajo. Do të vetëm tra, besim fiqet e mua, e që nësise më, 2 orë, 3 orë, e ma jam tra, sa në zirë të atë e që vjevëte. Me e 2 vjetë thamë, që së përë ma në tra. Ato filloj në cemët, i pijen cemët. Epilepsi? E. Ma atë është vajza? E. I pijen cemët. I qarë, të kuptova. Bravo. Edhe djali? Të dy. Të dy. Dhe dje, dhe dje, kur ka ardhë gazetarja, gjendesa ka qenë shumë e rënduar. Po. Ja të natën, ndeta deri 12 më çupën. Sa u qetësua? Sa u qetësua? Nuk pata asnjë medikament për t'i dhënë për ta qetësuar? Jo, jo, jo. Sa kohë po vajza që kanë prerë medikamentet? Sa kohë, ja keni prerë medikamentet se s'keni parat ja blini? Sa para, sa mundësi. Marë dhime rëzëson në bitë 30.000 lekë. E 12.000 lekë, që të pakdoj para. Ka shtë ardhura keni 30.000 lekë ndihmë ekonomike? 30.000 lekë. Po kemi në vajzën pëse ja kanë hequr? Kemi në vajzën e zore pas grupë. I mi doli pas grupët, më thire njërë nga pa, komision, e mirë. Të fund të saj do të shiroj mi gjeta. E mirë. I bëra vizitën të në dërezën. Për qartë, për t'i bërë dokumentat. Dhe i aprenë kempin. E bëra tre herë në komision, brenda vitit. Se kjo është të mërshme, do më thënë, unë nuk e kam parë vajzën dhe duke folu me mimozën i thashë që mos të gjironte, se gjendja e saj dje ka qënë shumë e rënduar dhe në nuk donim të abuzoni për të gjiruar vajzën, por mënyrën se si ma përshkruaj gazetarja jo në Berat, ishte të vijë duart në koksa, edhe gazetarja po qante të kësa më të regonte historinë e familjes tuaj, dhe unë nuk e di se si mundet i prijet kempi një 13 vjeçare dhe mbi të gjitha kushtet ekonomike në të cilat jeton baba i saj. Unë nuk e di, unë duat i bëthirje në këto momente bashkisë, ju bashkia Beratit ju ka. Jo, ne në ta fatë. Kush bashki ju ka? Bashkia e Kuqovës. Bashkia e Kuqovës. E qarë, qarë ku është Berati. E qarë. Ndërkohë që ju ka bashkia e Kuqovës i bëthirje, pikërish bashkisë të Kuqovës, nëse është duke në ndjekur për të marë masa dhe për të gjetur mundësin për të ndimuar jo babajnë Ilmin për dy fëmijët e sëmur, pasi ky baba është braktisur nga bashortja në prill të këti viti, është larguar nëna e dy fëmijëve dhe ka ngelur i vetëm dhe sinqerisht janë prekur shumë teksa ka mësuar historinë e familjes tuaj dhe shikoj kushtet në të cilat ju jetoni. Në që goca, të ketë dhimbje, të azërë sëmundja her pasere, dhe ti mos kesh mundësi, ti blesh ato ilaqe, sa kushtojnë ilaqet në muaj, vajzës? Por e venat, nësëm në 30 euro venat, ose mua më patë në timuar njerëzit në dreqi. 30 euro kushtonë gjithë ilaqet mujore? Jo, vetë që më shumë, apo për 2 javë. Për 2 javë, e kuptoj. Nuk vetë më shumë se 60 apo 100 euro në muaj ilaqet e vajzës. Ndërko, nuk ka të rimbursuara një pjesë ilaqet, nuk i mirë vajzat të rimbursuara? Ata që i marim, nuk bëjnë efekt ato. Ne, qartë. Që fatu, që i marim shumë. Për rimbursuara të e kuptoj, e kuptoj. Nuk bëjnë efekt. Ndërsa ilaqet tira që ju kanë dhe në mjeku, ato janë pari mbursin dhe të t'i blesh me lek në dorë. Ma vjen shumë keqi, dashurin mi, që ti jeton në kushtet të tila, dhe mbi të gjitha, bashortja nuk do të kthehet më, ajo ka të drejtën e saj të vendosi gjithë shka, por ajo duhet të kujdeset për fëmijat, se ata fëmijë keni sjellë të dy në jetë. Ndërkohë më njofton kolegu im, Ronaldo Gjosha, i cili ndodhet në këto momente,
me Blertën. E ka gjetur Blertën, ka shkuar te shtëpia e Blertës dhe ajo ja ka hapur derën. Jemi gati t'i përshëndesim të dy dhe të flasim me Blertën? Po. Atëherë do ta përshëndes kolegun tim Ronaldun. Ronaldo, përshëndetje nga Tirana, përshëndes dhe zonjën Blerta. Ndërkohë që do bëhet gati kjo lidhje direkte, jemi në të transmetim live dhe sapo më telefonoi, më saktë më shkruajti kolegu im, që ndodhesh me Blertën, pikërisht me nënën e dy fëmijëve, e cila është larguar, i ka lënë dy fëmijët e sëmurë me babain, i cili nuk është në gjendje të kujdeset për ta, ai nuk di as diagnozën e fëmijëve, nuk mundet t'i kuroj dhe mbi të gjitha t'i ushqejë ata. Është histori vërtet të vëzhduar në kokë dhe duhet të reagojnë institucionet. Flasim për një vajzë 13 vjeçare dhe për vllajin e saj që 22 vjeç që mbush. Këtë vit 22 vjeç që të dy janë të sëmur në gjendje djali të pamundur të punojë. Ndërkohë më njoftoni regjia në momentin që unë do ta kem Ronaldo, ne dua në këtë momente kolegun tim Ronaldo Gjoshën për t'u lidhur sepse është pikërisht me Blerta Shuaipin, me nënën e dy fëmijëve për ta pyetur dhe për të folur. Ronaldo, përshëndetje. Të përshëndes Adela. Në fakt ne kemi udhëtuar ditën e sotme në fshatin Selit të bashkisë së Rikut, ku kemi gjetur dhe kemi pranë zonjën Blerta Shuaipi, e cila prej disa muajsh ajo ka ardhur të jetojë pra në familje, në banesën e vëllait të saj. Po për më tepër do na thojë dhe vetë zonja Blerta lidhje me historinë e saj, por edhe nëse keni ju pyetje për t'ia drejtuar zonjës. Patjetër. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. E dashur Blerta, çfarë ka ndodhur me ty? Pse je larguar nga bashkëshorti dhe ke lënë dhe dy fëmijët e sëmur? Odeta, për shkak të gjendjes së vështirë ekonomike që kisha dhe nuk po mund desha më që ta përballoja gjitha situatë se kisha një rëndes shumë të rëndë psikologjike. Më kupton? E qartë, unë po të dëgjoj dhe po të kuptoj. Po, të dëgjoj shumë mirë, e dashur Blerta, por më mirë se mua ju e dini gjendjen e gocës dhe të djalit. Po, po. Po. E di dhe nga rëndesa, thash, psikologjike, se nuk mund të shikoja më fëmijët në atë gjendje, nga gjendja rënduar ekonomike për shkak të kushteve edhe shumë të vështira që unë banoja atje. Nuk mundesha do të duroja më dhe prandaj u largova. Jo se i kam braktisur fëmijët e mi, në asnjë mënyrë. Blerta, nuk të merr malli për vajzën, për djalin? Shumë atje. A ke komunikim me ta, fletë në telefon? Po, kam folur shpesher. Nuk është se më ka munguar kjo pjesë. Po, me Ilmiun ke folur, me bashkëshortin? Po, kohë të fundit jo. Ke vendosur kështu ta vazhdosh jetën, mos të rikthesh më tek fëmijët? Nuk e di, dhe ta të thash. Ata janë të sëmur dhe unë e di, po nuk mundesha dot më. Nuk kishja me çfarë. E dashur Blerta. Jetoni vetëm me një ndihmë ekonomike prej 20.000 lekësh që mirëshim nga bashkia, po. E dashur Blerta, unë nuk dua të paragjykoj, nuk jam askush, por ke menduar për veten tënde, po s'ke menduar për fëmijët. Për fëmijët më dhem shpirti shumë. Edhe dua të jem pranë tyre, por nuk mundem odeta. Janë edhe disa shkaqe të tjera që unë nuk dua që të flas për to. Ndoshta mund të flas në mënyrë private me ty. Unë prandaj të thash që nuk dua të të paragjykoj sepse nuk e di çfarë mund të ketë ndodhur, kush janë arsyet që ti je larguar, por dua të tregohem me sinqert, Blerta. Ne jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë nga studio emisionit Pajgjurm. Ditën e djeshme, ne kemi udhëtuar në fshatin Lumas dhe kemi takuar vajzën, djalin tuaj, vjerën tuaj, bashkëshortin tuaj. Ata jetoj në një gjendje jo të vështirë ekonomike, por në një gjendje të mjerushme, ku vajza dhe djali juaj
nuk kanë ushqim të hanë. Të treja vaktet, mëngjezin, drekën dhe darkën. Babai nuk mundet dot me parat që merr. E di. Unë këtu në studio. E di pra. Unë këtu në studio jam me Ilmiun. Ajo, ka kam mund përjetuar. Unë e kuptoj që ti e ke përjetuar këtë gjë, por të mendojmë që një 13 vjeçare është vajza juaj, Blerta. Djali dhe pse është i rritur, nuk është i aftë të punoj. Ti lësh kështu me një baba që nuk kujdes se dot, ndoshta mund gjesh ka plot forma të qëndrosh pranë fëmijëve. Po Deta. Po Blerta, si më ta kërkosh telefonit, lutem. Nuk mundesh a dot më. Blerta. Nuk mundesh a dot më, Deta. Nëse keni mundësi. Po. Unë këtu në studio jam me Ilmiun. Ai ka ardhur drejt Tiranës. Po. Dhe më rrëfeu historinë e jetës familjes së tij. Më rrëfeu momentin që si ishe larguar nga banesa. Po. Isha në punë, tha, dhe iku. Po. Nuk kam pasur kontakte të shpeshta. Kemi pasur marrëdhënie të mira, por është larguar për shkak të varfërisë dhe sëmundjeve të dy fëmijëve. Ajo nuk e përballonte dot dhe iku, tha, dhe më la të vetëm për ta vazhduar jetën me fëmijët i vetëm. Është e vërtet ajo që thot ai. Po edhe unë nuk mundesha më sepse kam vuajtur shumë, thash që nga lindja e tyre dhe deri sot kam trokitur në çdo derë për ndihmë, po askush nuk m'as përgjigjur. Blerta, më kupton? Të kuptoje, dashur Blerta, po nuk është zgjidhje kjo, që nuk më ndihmoi askush dhe hajde po të i braktis fare fëmijët. E di. Është e dhimbshme. Je nën, Blerta. Ndoshta tani që po e bëjmë publike këtë histori, mund të ndihmojmë, mund të fillosh dhe ti një punë, nuk mund të braktisen kështu fëmijët me probleme, çdo familje ka probleme, ndoshta problemet tuaja janë goxha të mëdha, se të kesh dy fëmijë të sëmurë nuk është e lehtë të përballosh jetën dhe unë e kuptoj fare mirë këtë gjë. Por aman zgjidhja që ti lësh dhe ti ikësh te prindrit, ndoshta ti aty je më e qetë. Aty ha të treja vaktet, kujdesen vëllezit për ty. Ndoshta nuk i mendon ata, nuk i mendon vajzën, djalin, a kanë sot për të ngrënë? A i kanë pirë ilaçet, si është shëndeti tyre? A kanë nevojë të shkojnë te doktori? I mendon ndonjëherë si nën këto e dashur Blerta? Po. Po, po, Odeta, nuk është se nuk i ka menduar, edhe po të më pyesësh edhe mua, asu nuk i ha tre vakte në ditë. Më kupton? Sepse çdo orë dhe çdo çast aty më shkon mendja tek ata. Blerta, unë nuk dua të të lëndoj. Odeta, më fal se kam shumë emocione, po nuk mundem. Jo, unë të besoj. Unë të besoj, të kam përballë, po të shikoj dhe nuk dua të të lëndoj. Por nuk dua të bëj unë disa pyetje që nuk më takon ti bëj pyetje për të marrë përgjigje nga ty. Por ndoshta Ilmiu ka një pyetje për të bërë. Ilmi, ke diçka për t'i thënë Blertës se ke përballë? Le të them saq. Vetëm se ta fëmijë. Po, le ta bëj. Se ta fëmijë. Dera në dhapër. Dera se smilu asnjë. Dera në dhapër, se ta fëmijë. Të thirrët. Se ta fëmijë. Blerta, Vetëm unë, jo se nuk i dua fëmijët. Fëmijët i dua me gjithë shpirt, mbas se do jepja edhe jetën time për këta, vetëm ata që të ishin normal si gjithë të tjerët. Po ku nuk mundem, nuk mundem, më beso. Besoj që e dëgjove Ilmiun, çfarë të tha? E dëgjova dhe e kam ridëgjuar shumë herë këtë fjalë. Ke një përgjigje për t'i dhënë? Blerta, ke një përgjigje për t'i dhënë? Nuk mundem Odeta të flas në këtë moment. Po pra, nuk mundem që t'i përgjigjem në këtë moment, nuk mundem t'i përgjigjem sepse më është thyer çështja e besimit, më kupton? Ilmi, ndoshta ka patur dhe gjëra të tjera në familje. Të thash, jeta ime ka qenë si një luftë. Kam
Ka ndodhur dhe gjëra të tjera, më sa po kuptoj nga Blerta. Më dëgjona vet. Të dëgjoj Blerta. Të dëgjoj dhe të kuptoj shumë mirë. Edhe unë jam grua, jam nën si ty, të kuptoj qartë. Po pra ti je vetë nën dhe zemra një nëne nuk mund t'i braktisë kur fëmijët të saj. Po kur e detyrojnë disa kushte? Ilmi, do shta nuk do Blerta t'i bëj publike dhe ti nuk do t'i bësh publike, sepse unë të bëra shumë pyetje dhe më the që jo asgjë nuk ka ndodhur. Mos mi tërgo dhe nuk dua t'i bëj publike. Jep një premtim në nëse fëmijëve që ato gjëra jo të mira, që nuk e di çfarë janë, që ka ndodhur familjen tuaj, për hir të atyre dy fëmijëve, sepse... Ja, për tim ato që tani ikurime, se të fëmijët, vitë të fëmijët. Jo, ka nikur, por t'i japësh dhe një premtim që nuk do ndodhin më. Nuk do ndodhin më, asë një, për te jap jetër, do, ja publik tu. Nuk do ndodhin një, farë. Sepse i vetëm ti nuk i rrit dot ata fëmijë. Nuk e rrit dot. O dita, në atë studio duhet të isha unë dhe jo ai aty. Blerta, në fakt, nëpërmjetën Ronaldo, sa arritëm të të gjeni, ma i erdhi të trokiti në shtëpi që e falenderoj kolegun tim, ndoshta mund të jesh shumë shpejt në studion time, por pak rëndësi ka, është Ilmiu në studio, ty të kemi në lidhje direkte, është e njëjta gjë. Është e njëjta gjë. Ajo që unë realisht dua po. Që të realizoj për familjen tuaj, sepse më dhimë se në ata dy fëmi, vajza dhe djali, që për hirtë atyre dy fëmive, ju të falë një njëri tjetrin. Ndoshta ky emision do jetë në favorin tuaj, nga shumë njerës ndishemi që mund të ndimojnë, ndishemi nga bashkia e Kuçovës, e cila mund të reagoj. Dhe unë dua që për hir të fëmijëve të bashkoheni, sepse babai e ka të pamundur të rrisë vetëm, ndërsa ti aty ku jeton nuk i merr dot fëmijët. Por ata fëmijë nuk mund të rriten ashtu në mëshirë të fatit. Së është të mërshme. Diçka duhet të vendosni ju të dy. E di. Një po të thash edhe pak më parë që më shtyr çështja e besimit edhe nuk mundem më. Blerta, unë jam e sigur që vajzat dhe djali më kupton. Janë duke në ndjekur. Po vajzat dhe djali, çfarë do i thuash, të cilët të presin të veshë në shtëpi? Ata me zi presin të takojnë. O, ato e di. I them që i dua shumë dhe nuk jam për t'i braktisur asë njerë. Unë e kuptoj që ti nuk do t'i braktisësh për t'i e larë këtyre, ndaj të këshiloj, nuk du asë të paragjukoj, nuk jam këtu asë në një specialiste t'i japë mendime të vyëra, por të flasë si një nën, duhet të vendosësh për hir të fëmijëve, ndoshta të rikthehesh tek ata, apo t'i marrësh të dy, të jesh pranë atyre, apo të flasësh me bashortin, mund të divorcojni dhe të ndani fëmijë, sepse janë të dy të sëmurë, ku kujdestarin e vajzës ta marrësh ti, babait të djalit, që dhe ai mos të ketë peshën e dy fëmijëve të sëmurë. Duhet të vendosni diçka, jeni të rritur, duhet të merrni masa për ata fëmijë. E kuptoj. Duhet të bëni diçka. Studio e mësionit pa gjurëm do bëjtë pa mundron, për të ndimuar e dashur Blerta. Nuk e di të thashë, Odeta. Unë edhe fëmijët mund, jo mund t'i marë, po edhe i marë, do mundohem, pak a shumë. Me forcën që kam, dua që ti kem pranë vetës, jo se dhe këtë gjithë nuk dua që t'ja mojë babajt, se dhe e është babaj i tyre dhe unë kur, nuk i kam futur fëmijët në një mënyrë që të them një herë fëmijëve që të urrejnë babajnë. Asë një herë dhe nuk kam për ta bërë kur këtë gjë. A je di shumë mirë se kush ja. Ke diçka për t'i komunikuar? Pardon. Nuk e asgjë. Ke diçka Blerta për t'i komunikuar Ilmiut, me që të ka këtu dhe të shikon për balë? Po, vetëm të kujdeset për ta kushtumurën. Blerta, ta mbyll me një mesaj. Sigurisht është një histori që më ka pregu shumë. Më falë se jam shumë emocionuar. Unë uroj të bëhet më e mira. Për ty Blerta, për dy fëmijët edhe për Ilmiun. E ashtu shpresoj edhe unë. Nuk do të mbaj gjatë. Se kam vujtur shumë, kam kërkuar shumë dimot dhe ta. Në shumë zyra,
Në shumë zyra kam trokitur dhe askush nuk më shpërgjigjo. Shpresoj shumë të kjo. E uroj, Lerta. Në basë dhe mund të bëhë diçka për ata fëmijë. Nuk do të mbaj gjatë për të të lënduar, sepse e di që vuan mungesën e fëmijëve, përpos gjithçka që ka ndodhur në jetën tuaj. Jo, as pak, madje kam shumë për të folur. E kuptoj, ndoshta një nga ditën vijim do të bëj një ftesë tjesh me mua në studio, për të vazhduar historinë tuaj dhe me shpresë për të ndihmuar. Unë dua të të falenderoj nga zemra që e hape portën e shtëpisë, e prite gazetarin ton dhe mundësove të lidheshe në këtë transmetim live dhe të flisjet, na jepi një përgjigje pse ishe larguar nga fëmijët. Faleminderit Blerta dhe të përshëndes nga Tirana. Shkaku i parë është gjendja ekonomike. Okej, mirupafshim. Falenderoj dhe kolegun tim Ronaldon, i cili realizoi këtë lidhje. Një nën që ka ikur në fakt, i ka lënë të dy fëmijët e sëmur, donte të rrinte më gjatë në këtë transmetim, kuptova, donte të fliste për treguar vuajtjet e saj, ndaj bëj thirrje nga këtë studio për ta ndihmuar, të bashkohet me fëmijët, por padyshim edhe për Ilmiun, babain i cili është i vetëm tashmë dhe kujdeset. Ilmi, unë i di shumë mirë hallet e tua, kushtet e tua. Bashku takuam në ambientet e reportit, folëm gjatë. Dua ta mbyll me një mesazh, një mesazh që nuk e di kujt do t'i drejtohesh. Vetëm lutem çka mundsi ndihmojnë në ato pak. Çka mundsi. Se unë po voj shumë me ata fëmijë. Janë të dy smua. Nëna kam 80 vjeç. Sa të bëjmë parë? Zoti dhënë forcë për t'ja dalë, se kuptoj që është një hallë dhe ky quhet hallë. Kesh dy fëmijë të smur dhe ti jesh i vetëm dhe të kujdesesh për ta nga mëngjesi dhe në darkë, të punosh dhe smundesh dot as ti ushqesh, as ti veshësh dhe më vjen keq dhe uroj që të shërbej ky emision për të ndihmuar. Të falenderoj Ilmi se do të përcjellim dhe do nisesh drejt fshatit Luma sepse fëmijët janë vetëm dhe nëse ata na ndjekin, unë i përshëndes dhe i përqafoj nga studio emisionit pa gjorm. Mirë, ndjekim pak reklama. Marrim pak veten realisht nga këto emocione të forta të kësaj historie të dhimbshme dhe rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Mirë dashur miq, rikthehemi me pasaporta televizive dhe në këto momente do të flas për historinë e Renato Hamzës, këngëtarit Reni, siç njihej në qytetin Elbasan, 29 vjeçari që ka humbur çdo kontakti me familjen në datën 29 qershor të vitit 2014. Kanë kaluar shumë vite dhe nëna, familjarët ende nuk kanë informacion për Renato Hamzën, edhe pse u dyshua se ai mund të jetë vrarë. Disa eshtra të cilat janë gjetur në librash dyshohen që mund të jenë të Renato Hamzës, por ende nuk ka dalë një përgjigje analizës ADN-s për të bërë verifikimin. Unë do të sjell në fokus historinë e tij, do ndjekim në këtë moment një material dhe rikthehemi në studio. Familja e Renato Hamzës ende nuk ka asnjë përgjigje nëse eshtrat e zhvarrosura nga autoritetet në varrezat publike të Librazhdit nëntorin e vitit 2022 i përkasin apo jo 21 vjeçarit të zhdukur në vitin 2014. Punonjës të policisë, krimeve dhe mjekësisë ligjore kanë ardhur dhe kanë zhvarrosur eshtrat e këtij trupi të pajet. Pasi do të bëhet një krahasim i ADN-s së këtyre eshtrave dhe nënës Renato Hamzës. Prokuroria e Elbasanit riapi hetimet kur pas zhvarrosjes së eshtrave të paidentifikuara nga mbetjet kockore u morën kampione ADN-je me dyshimet e forta se i përkasin të riut nga Elbasani. Unë e kujtoj fare mirë, në 2019, kur ti ke qenë në studio në emisionit pa gjurmë, më ke treguar pikërisht për këtë trup të paidentifikuar që gjetur dhe është i thërritur atko nga policia. Jo se më ka thërrit, as policia, as prokuroria. Kam tentuar unë vetë, kush e di sa herë, derisa më morën, jo një herë, po dy herë, më kanë marrë ADN-n, edhe kur nuk më solli një përgjigje. E mi gjithë se këtë gufom që ishte gjetur, e varrosën pa i bërë një ADN-n. Edhe nëse ishte kjo gufom para 8 viteve, askush nuk e mori të bënte një analizë. Trupi është varrosur tani, për para pak ditve. Po çfarë mund të shohun, çfarë mund të njohun, kur aty janë vetëm eshtra? Jo, ti nuk mund të identifikosh. Unë nuk jam ekspert, edhe një ekspert dhe posbërja dënën nuk mund të përcaktoj kush është.
Shtatorin e një viti më parë, arrestimin e Kolumbisë i Denis Klironomit të njohur me pseudonimin Gucci, risolli në vëmendje një dosje të vjetër, atë të rëmbimit dhe zhdukjes së këngëtarit të Tallavas, Renato Hamza. Burime pranë grupit hetimor bëjnë me dije se ka dyshime të forta se këngëtari i muzikës Tallavas Renato Hamza mund të jetë ekzekutuar nga një grup kriminal që operon në zonën e Shqipërisë së Mesme, pasi për të riun kanë pasur dyshime se mund të ketë qenë dëshmitari një ngjarje kriminale që ky grup kishte kryer. Me rihapjen e hetimeve, prokuroria e Elbasanit ka mundur të siguroj indicet e reja, çka ka shtyrë që të marrë edhe vendimin për zhvarrosjen e skeletit të gjetur. Djali aty thjesht ishte një lokal bas lotësh. Ka hyr, ka bler një loto e ka dal. Këtë e mendoni ju apo ju a ka thënë atko djali? Tu kam qenë, un kam bler një loto, tha dola, tha. Mbas disa minuta u habit djali, tha që ka bërë një vrasje këtu, tha. Nuk është rritur asnjëherë Renato nga policia? Asnjëherë. Ndërkohë që veprimet e ndërmarra nga autoritetet ndezën shpresat se mund të shkohet në zbardhjen e fatit të 21 vjeçarit Renato Hamza, ende familjarët nuk kanë asnjë përgjigje konkrete. Ndërkohë që afati 45 ditor për dhënien e përgjigjes pas marrjes së kampioneve të ADN-s ka kaluar. Kjo është historia e Renato Hamzës Dashumish që kemi sjellë në fokus ditën e sotme. Në fakt është një histori që është trajtuar gjatë në studion e emisionit pa gjurmë, një histori te e vështirë. Shumë informacione kanë mbritur për Renato, informacione që është bërë pamundur të verifikohen nga ana jon, por dhe nga ana e familjarët, por asnjë gjurmë, asnjë shenjete nuk është gjetur për të riun nga Elbasani. Nëna e tij çdo ditë na telefonon, por me ditën e sotme ajo ka nisur një videomesazh shpikri Silvana Hamza, që i drejtohet publikut për të ndihmuar, për të gjetur të birin e saj, për të zbuluar të vërtetën. E ndjekim të videomesazh dhe rikthehemi. Quhem Silvana Hamza. Jam nëna e Renato Hamzës nga Elbasani. Në 2014 në djalin tim e kam rrëmbyer dhe nuk e di në e kanë vrarë, në e kanë masakruar. Kam shkuar tek policia e Elbasanit, kam bërë denoncim, ata deri në sot janë tallur. Më kanë marrë ADN-n 3 herë dhe nuk më kanë sjellë asnjëherë një përgjigje. Kam shkruar letra tani tek SPAK-u, tek policia e shtetit, më sjellë një përgjigje për djalin, sepse kam gati 10 vjet që unë nuk kam asnjë shenjë jetë për djalin tim. Kërkoj ndihmën e shtetit, që i lutem shumë. Më sjellë një përgjigje faktën tek diku e kam djalin ta varros ta çaj. Kërkoj ndihmën e emisionit, ju lutem, ju lutem më ndihmoni. Policia, prokuroria është tallur me mua deri më sot, policia e Elbasanit nuk më pranon brenda, më japin përgjigje jashtë që do të marrin me telefon dhe kur asnjë nuk më kanë dhënë përgjigje. Ju lutem, më kërkoj vetëm meshtrat e djalit tim, asgjë më tepër. Kërkoj ndihmën e SPAK-ut, policisë, shtetit, krimeve të rënda. Të dua vetëm trupin e djalit tim, asgjë tjetër. E kam bërë të nën që në nëm dorë dhe asnjëherë s'më ra një përgjigje. I lutem emisionin të reportave, gazetarëve, kërkoj ndihmën nga ju që të më sjellni një përgjigje. Se kur nuk mora një përgjigje, mbajnë 10 vjet, unë se di ku e kam meshtrat e djalit tim. Autorët janë kapur. Ja nuk e di, policia që ka bërë, ka gënjur, ka mashtruar me ADN-n e djalit tim, e shtrat e djalit tim janë tallur. Ju lutem, ju bëj thirrje shtetit, të më ndihmoj emisioni, ju lutem, ju lutem, ju lutem. E në fakt një nën e cila dyshon se djalin i rrëmbyen, por nuk e di nëse e ka gjallë deri më sot. Ndaj dashumish, kush di të vërtetën Renato Hamzës, qoftë anonim, të lidhet me studion e emisionit pa gjurmë për të arritur kjo nën të mësoj çfarë ndodhi me të birin mbrëmjen e 29 qershorit të vitit 2014 në qytetin Elbasanit, ku ai doli nga shtëpia me shapka, dikush e telefonoi dhe nuk u kthye më prej asaj dite. Nga Renato Hamza dashumish do të kalojmë në një tjetër histori, do të jemi tek Viktor Petro Roshi, një 35 vjeçar, po nga Elbasani. Gëlimi sërish në qytetin Elbasanit, i cili ka humbur kontaktet në 29/8/2009 nga Greqia dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Viktor Petroshi. Do ndjekim material që kemi përgatitur, rikthehemi në studio. Rikthejmë sërish në fokus historinë e zhdukjes së Viktor Petroshit nga Elbasani. 17 vite nga zhdukja e tij, familja nga studio emisionit pa gjurmë.
e ka drejtuar gjithnjë gishtin tek shoku i tij korçar me emrin Miri. I riu u zhduk papritur nga vendi i punës më 29 gusht 2006 nga një fshat i Greqisë ku ishte i punësuar. Në telefonatën e fundit të nënës i tha se do të kthehej në atë, por ajo vetëm që nuk u kthye, por ka humbur për gjithnjë nga kjo jetë edhe nënën e tij. 17 vjeç kur është larguar. Për herë të parë drejt Greqisë. Po, për herë të parë kishte. Viktori për herë të parë është nisën 2005. Telefonatën e fundit me ne e ka bëmër me 25 gusht të 2006. Edhe nuk e thot ne gjë, po thot e kam lënë thot vithot nga shtatori. Shtatori 2006. 2006. Si qëndroi një vit në këtë fshat dhe punoi dhe ju keni pasur kontakte. Po. Kur u largu Viktori prej aty ku ishte. E priti pronari 3 orë dhe më pas njoftoi djalin tuaj. E priti pronari? Po. Mas në orën 9 pasaj një telefonon Iliri. I thot, kshu, kshu, i thot, i tregon, thot, vlaj, i thot, nuk ndodhët, thot, këtu ma. Pronari grek që e kishte punësuar emigrantin shqiptare prej një viti, pranoi të bashkëpunonte me policinë si personi i fundit që pati kontakt me Viktorin, pak orë para se ai të humbiste gjurmët. Nga ana tjetër, familjarët kanë bërë kërkimet e tyre, ku ndër të tjera kanë mundur të zbulojnë lidhjen shoqërore që Iriu ka patur me një djalë nga Korça, i cili punonte në të njëjtin fshat të Greqisë. Nga studio e emisionit Pa Gjurmë është pikërisht ky person tek i cili vëllai i Viktorit Ilir Petroshi dyshon se mban peng të vërtetën për fatin e vëllait të tij. Unë i drejtohem, qofse ai di diçka, duhet të ta tregoj. Greqët këtu thonë çdo gjë që di e di ai. Pa Gjurmë bëri të mundur komunikimin me këtë person i cili hodhi poshtë akuzat e ngritura në studio. Ai thoni na si atë pa, më kanë bërë të ora pushimi, kupton? Po. Po mbas tani nuk e pa, pa edhe na ato nuk erdhi ndan. I larguar ditë tjetër, domethënë në 29 gusht të 2006-s zhduket Viktori, ti në datën 30 gusht i larguar. Po, nuk e tjetër. Po ju për çfarë u larguat? Po ku ashtu të një personal, vetëm ta thuaj këtë tërë që un punoj, ja? Po? Mi thash, sa ti ke përvajnë në vajtë moshë, ti dhe ose pa shi një kusit një sekta. Ti dhe pa e një pasit e që ndërë, ti dhe shka kanë që përse, ti se stane për të gjibur, ato në një një si një sekta. Pala, jo e sa të më gjenë kërë, për të një kërë të posashë. Me lotë në sy i dëshpëruar, baba i Kostandin Petroshi është drejtuar gjithnjë me një apel për ndim, duke a falur çdo gabim, mjafton që i biri të jetë gjallë dhe të kthehet. Kjo është historia e Viktor Petroshi Dashumish dhe babai i tij Konstantin Petroshi. Na ka nisur një video mesazh mes ditën e sotme dhe e ndjekim në këto momente. Quhem Konstantin Petroshi. Jam babai i Viktor Petroshi, i cili ka humb kontaktet me datën 29 gusht 2006. Dhe deri më sot nuk kemi marrë asnjë lloj njoftimi. Neve na ka marrë malli shumë për të. U bon kaq vite, u bon 17 vite, edhe presim nga dita në ditë, nga ora në orë presim. Dhe t'ju lutë që emisionit Pa Gjurmë, që mos i ndërpresi kërkime, ju lutëm edhe gjithë institucioneve, që të ndimojnë me sa mundësi që t'kenë, Interpolit, policisë. Viktori i ka humbë kontaktet në shtetin grek, unë i japi mesazh edhe djalit tim Viktorit. Qofse ai do mendoj për neve këteja, për gjithë familjen, për gjithë njerëzit e afërt, për babin. Ja ta ngrenja telefonin, që nuk i prish punë fare, ku do që të ndodhet. Vetëm ta dinë që është gjallë edhe atë diku. Ndërkohë që regjia të më ndihmoi dhe një me pasaportën e Viktor Petroshit, e dëgjuam në video mesazhin që babai i tij i nisi studios së emisionit Pa Gjurmë, dashumish u bëi thirrje. Kush e njeh Viktor Petroshin, 35 vjeçarin nga Elbasani, i cili ka humbur kontaktet me familjen pikërisht nga Greqia në 29 korrik të vitit 2006, kush ka informacion është i lutur direkt lidhet me studion e emisionit Pa Gjurmë. Jeni duke parë pasaportën dhe foton që familjarët na kanë mundësuar, ndoshta nuk është një foto e qartë,
uroj dhe shpresoj që të vinë një lajm dhe të zbulohet e vërteta se çfarë ndodhi me fatin e Viktor Petroshit. Do të kalojmë në këto momente tek pasaporta e fundit televizive, do të jemi tek Renato Qerimi, një 49 vjeçar nga Poliçani Skrapari dashumish, që u largua nga banesa e tij pas konflikteve të vazhdueshme që kishin prindrit, nëna dhe babai. Ai doli mëngjesin e 19 tetorit të vitit 2000 këtu në Tiranë dhe nuk u kthye më në shtëpi. Pas largimit, pas humbjes së Renatos, prindit u divorcuan, por djali deri më sot nuk është kthyer në banesë dhe nuk dihet çfarë ka ndodhur për fatin e tij. Ndjekim material për të dëgjuar dyshimet e nënës, çfarë dyshon ajo për të birin dhe rikthehemi në studio. Një nën që nuk are shturkur së kërkuari të birin e humbur, dërsa lotët nuk janë thare edhe pas humbjes nga kjo jetë djali tjetër. Pa gjurmë rikthe në vëmendje historinë e Renato Qerimit, 49 vjeçari nga Skrapari që doli nga shtëpia për të gjetur punë dhe nuk u kthye më kurrë. I riu emigroi që herët drejt Greqisë në vitin 1992 ku dhe mbaroi shkollën e mesme, ndërsa punoi në disa vende të ndryshme. Me familjen kontaktet i kishte të rregullta deri në vitin 1995, kur ai shkonte dhe vinte nga Greqia në Shqipëri, por nuk arriti dot të pajisej me dokumente të rregullta. Me banim në Poliçana Sokoe, familia Qerimi vendos të transferohet drejt kryeqytetit në kërkim të një jete më të mirë. Por fati nuk ishte rezervuar diçka të mirë për të riun, që ëndra për të bërë ushtari u ndërpre në mes. Ai fitoi të drejtën e studimit, por për shkak të një aksidenti në këmbë, nuk arriti dot ta ndjek. Renato vijonte të ishte në kërkim të një pune, të cilën nuk e gjeti kur. Ai doli nga banesa e tij në Tiranë, por nuk u kthye më. Renato ka humbur në 19 tetor të vitit 2000. Ka dalë me tjatin për punë dhe aty kanë bërë debatet të dy dhe ai kishte thënë që o gjej punë o gjej nga shtëpia. Djali i kishte thënë do më kërkosh e zdo më gjesh. Erdi në shtëpi burri i thash pa ardhur djalin e nuk do ham drejt. Djali tha i kam thënë tha o të gjej punë o të më zvi në shtëpi. Ne kemi pasur probleme vazhdimisht në familje. Ai pasaj filloj bënte fjalë me fëmijë. Dhe sidomos me Renaton që është i humbur sot. Edhe me Renaton dhe me Klementin, dhe Klementin ai iku nga shtëpia. Edhe djali i madh ka iku nga shtëpia. Edhe djali i madh kur erdhëm në Tiranë, sa më thanë që çfarë babai na ke sjell. Pas zhdukjes së djalit, prindrit u ndan, ndërsa fatkeqësitë në familje ndoqën njëra tjetrën. Disa vite më pas ndërron jetë edhe djali tjetër i familjes për shkak të COVID-19, e përvoluar nga dhimbja, me peshën e të gjitha vështirësive të kaluara në jetën familjare. Sot e mbetur vetëm, nën Zengjine lutet për gjetjen e Renatos. Unë jam nën e tre fëmijëve, djali i madh ishte pedagog në universitet, prej 25 vjetës, në 2020, nga pandemija, djali më vdikë. Shkak të COVID-19? Po, më kalen 2 fëmijë të vegjër. Gushëllime. Dhe djali tjetër i humbur, unë kam plagë odeta që nuk më shërohen kur. Kështu që i bëj thirrje të gjithë njerëzve, kushdi për Renato, të thotë, të flasë, ose për mirë, ose për keqë, po unë ta di. Dhe Renato ne presë në shpinë qovë se më dëgjonë dhe është gjatë. Ndërkohë që nëna Zengjine Qerimi na ka dërguar një video mesazh mes ditën e sotme për të birin e saj të humbur Renato Qerimi, që prej tetorit të vitit 2000. E ndjekim dhe rikthehemi. Jam mama e Renato Qerimit, Zengjine Qerimi. Djali më ka humbur në vitin 2000, në tetor të 2000-s, dhe nuk di asnjë gjë për te. Se ku se ku ndodhet, i bëj thirrje të gjithë njerëzve që dinë gjë për Renato, që e njohin, atë çfarë të dinë ata, të marrin të televizori reportëve njerëz pa gjurmë, dhe të më thonë se ku e kam djalin. Se kam 23 vjetë i humbur. I bëj thirrje dhe njerë të gjithë, ju përgjërojnë të gjithë njerëzve që dinë gjë për Renato, që të më thonë se ku e kam djalin. Atë njeri unë dhe të kem mik për jetë, mik shtëpi, atë njeri që do më thotë për djalin. I bëj thirrje dhe autoriteteve shtetërore,
ta kërkojnë, ta gjenë, ku është Hedja? Se më të shumë në një burka, në një qendrë sociale, në një vend nga këto manastire. I lutem, kush di për Renatën të më thotë. I bëthiri Renatos, në qofë se ndjek e dhe gjonë e shikon këtë emision, të kthehe të manë në telefon në manë se jam vetëm në shtëpi. I ati ka humbur jetën, i vlaj ka humbur jetën. I lutem Renatos, të kthehe të manë në telefonat në manë. I falenderoj të gjithë ata që do më kthejmë përgjigje për djale. Si do që t'jetë përgjigje. Uroj dhe shpresoj që kjo nën të qetësohet, të mësoj sa më shpejt të vërtetën e të birit dhe mbi të gjitha të dëgjoj zërin e tij ndaj dashurmiq u bëj thirrje, kush ka informacione për Renato Ushqerimin, për 49 vjeçari nga Poliçani Skrapari që ka humbur këtu në Tiranë, tetorin e vitit 2000 është i lutur të lidhet me redaksinë e emisionit pa gjurmë dhe me fotografinë dhe pasaportën e Renato Ushqerimit. Ne kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për t'u ritakuar sërish të bashkë nesër live ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë miru pafshim. Thank you.